Përshëndeje që dashur rëmi që të rrëdo shkupit nga unë musaj bremi, pa që më dhe bërë i zotit që është në mbiu. Jemi në kuadrë të misioni drejtë të vërtetës, mision këj cili për të jafi me të vëndgora 21 e 13 në të të zgjatë pilot një orë. Musa vitë për sante në këtë mision drejtë të vërtetës e kemi teologun Ferit Selimi, kushtetima për sante do të jetë disa shkaqe për të pasur një jetë të lumtur. Kurse ju mos harroni të na shkruani edhe në numrin 145925 në lidhje me temën ose mundet edhe jashtë temës. Në vazhdim të emisionit do dëgjojmë një lëngë pas kthehemi sërish në studio. Do kthehemi sërish në studio pas ndërgjimit të një lahi të bukur të interpretuar nga Adem Ramadani. Mosave personte në studio të Trashëkupit e kemi teologun Ferri Celim, kurse tema personte disa shkaqe për të pasur një jetë të lumtur. Ju falenderoj së pari të falenderoj që u përgjigje ftesës tonë të, të jesh musafir në studio të, të Radio Shkupit. Falënderit, elhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Falënderimi takon Allahut Dhul Xhelal, ndërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Fillimisht unë do t'i përshëndes dëgjuesit e Radio Shkupit. ë me një përshëndetje të banorëve të xhenetit, e cila përshëndetja është selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakjatu. Më pas të të ty si u i këti programi Fandirat. Inshallah, Allah hudhu gjelash për blenë edhe tjep jet edhe të mira Për këtë u të bukër të cilën e banë që populata sa ma tepër dhe ma mirë me kuptu dhe thët feja në të tinve E cila feja është një prej shkacheve kryesore që njerë ju me pas një jet të lumëtur Filimisht, ajo që ka njëri unë dhe thot e ban të lumëtër, pa dyshim dhe thot është feja, apo besimi, duke unë bështet në punt edhe në veprat e mirat, të cilat veprat dhe puni ban për Allah dhe për kërkan tjetër, për atër që dhe thot edhe Allahu dhe thot kure kryoj njëri unë e para, Ademin a.s. me ta në zbriti dhe thot fletushka, me të cilat fletushka dhe thot e urdhë roj, që të ban veprat e mirat dhe të silët e mirë. Po më pas njerëzit harun ato urdrat e Allahu dhul gjelali, pas të Allahu dhul gjelali qoj për nga merë pas për nga meri të këteti sa nuk erdhë radha e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, të cilit Allahu dhul i dha një liber, i cili liber dhe thot quhët Kur'an, në të cilin dhe thot kemi shumë, shumë mjete apo shumë urdhra, të cilat të urdhra na tregojnë se çish duhet të bëj jeta jon e lumtur. Një prej atyre urdhrave apo një prej ajeteve të cilat Allahu dhul xhelal na shpjegon në Kur'an thot: "Men amila salihan, kush ban një vepër të mirë, min dhakarin aw untha, kofshin ato burra apo kofshin ato gra, për ato syse e bota nuk është vetëm prej burrave, por është edhe prej prej grave. Wa huwa mu'min" edhe ki njeri i cili do thot i ban këto vepra të mira, e, koftë për i burava, po koftë për i grave, është besimtar, ka do thot një, një bindja, ka, ka një, një besim, thot fele nuk jenë në hu hajatën ta këti njeri ju do t'ja bojmë të mundër që ta jeton një jetë të lumëtër, do thot një jetë të lumëtër. Uele nuk zjenë në hum e gjërahum, po pasi që ta jeton, do thot një jetë të lumëtër, zotë apo Allahu do ta shpërblen ki kët njerëz bi ahsani ma kanu ya'malun edhe hala më shumë prej asaj të cilën do thot ai ka punu. Pas që parimet islame janë kur njeriu do thot të bën një vepër të mirë për hir të Allahut, e cila vepër do thot mbështetet në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për atë vepër do të shpërblehet spaku 10 herë. kanë Allahu dhul gjelale shpërblen 20 herë dikant 30 herë, di kanë 100 herë, di 700 herë, së kërë që kanë është dhëtë dhëtë vepra, e aty në vetë të cilët dhe të shpërndaj, për hirtë Allahu Dhul Jilal, ku Allahu Dhul Jilal e ka përmen, Kur'an e ka thonë, me thëllë ledhini fi sabilillah në fisë e bilillah, shembuli aty në vetë të cilët, shpërndajnë për hirtë Allahu Dhul Jilal, kemethali me habbetin, është sikur shembulli i një kokre grunit. Em betet se basen e abil, e cilë dhe thot i qetë shtatë kali, fi kulli sumë mbuletin me e tu habbe. Thot nëse cilin kali ka nga një qinë kokra. 7 ka një qinë, shtatë qinë, dhe thot. Pas e shka thot, thot vallahu ju da i huli me allahu e shpërblen halau ma shumë, ka don Allahu dhe Jalal më shpërbli. Por atë si pra një premjeteve që njeriu do thot thotë me qenë i lumtur është çështja e besimit, edhe këtë besim do thot me armatosa apo me veç do thot me vepra të mira e ku njeriu do thot bën vepra të mira për hir të Allahut ul xalal padyshim se ato vepra të mira e çojnë që këri njeriu me pas një jetë të lumtur për atë arsye se kjo është njeriu i gjallë, njeriu i cili punon, njeriu i cili do thot mundohet që jeta e tij në më qënd të thotë e suksesshme, përparimtare, progresive edhe mos më qenë të thot jetë e mrzisë edhe e brengave. Për atë syje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më smit i ja shpjegon jetën e muslimanit në një hadith ku thotë: "Ajaban li amri al-mu'min është për të çuditën me jetën apo me punën e muslimanit. Inna amrahu kulluhu khair." Puna e tij na po çështja e tij na krejt është khair. Lejse dhalike li ahadin illa li mu'min edhe kjo nuk i takon kur kujna tjetër përveç se besimtarit. Qka thot, in esabet hu sarra e shaker, nëse e godet këta ndë një vepër e mirë, ndë një punë e mirë, ki pra e falëndërën Allahun dhul gjelalë. Uaj në sabët hu dërraun, po nëse e godet këta ndë një punë e ron, apo e vështirë, apo ndë një brengë, apo ndë një mërzi, qka? Sabër, banë sabër, ki besimtarë, fe kja në kajrë e lehë, në këtë sabërin të cilë në dhe thotë aje banë, kjo është kajri për këtë besimtarë. Për etasye, ki parim i madh i Resulullah sallallahu alaihi wasallam për jetën e besimtarit i cili do të thotë këtë veprën e tij na punën e tij na të cilën e bënon për hir të Allahut dhul e cil gjitha jashtë ajo do të thotë e lumturi edhe e knaci kofta jo e mirë apo kofta jo e keq për atë arsye na shpjegon Allahu dhul xhelal në surën Ibrahim e thotë Wa idh rabbuka la shakartum la azidannakum. Por kujto kur Allahu Dhul Jalal ju spjegoj njerëzve se nëse ata e falenderojnë Allahun Dhul Jalal për veprat e mira, për punët e mira të cilat Allahu Dhul Jalal ia ka dhënë, Allahu i ata. Ashtu që besimtari është ai i cili do thotë edhe kur e punon një vepër të mirë, kur e bën një vepër të mirë, nuk lëvdohet vet, po e falënderon Allahun Dhul Jalal, i cili ja ka mundsuar me bësh atë vepër të mirë. Po nga ana e tjetër, çka kur e godet ndonjë vepër e keqe, ha, ban sabër, sikur çka ka përmendur Allahu dhul xhelal Kur'an, në Kur'an ku thotë "Wabe shiri sabirin", e përgjysoj durimtarët, ata të cilët bojnë sabër, elledine idha sabat hum musibatan, kur i godet ata ndonjë fatkeçi, ndonjë e keqe, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, thonë ne jemi te Zoti, te te Zoti kemi mukthi. E fatkeçia më e madhe, çka është vdekja, ha? Kur neve na vdes, do thot, të thotë dikush për të afërmë, të cilën thotë dojna, shpeshher njerëzit pikllohen. Për çka pikllohen për ata që s'u kanë besim, ndërsa ai i cili ka besim e din se kjo është një fenomen i ja, Allahu dhul xhelal, të cilin do thotë ka kalon për njerëzit, pse se në këtë jetë kemi ardhur vetëm se për me u sprovuë, secili do të punon vepra të mira e pasdaj do të, të rinjallemi përpara Allahu dhul xhelal dhe do të japim llogari për veprat të cilat i kemi punu. Ashtu që besimtarin do thotë edhe vdekja kur e godet, çka thotë Sot thot, ne jemi të Zotit, edhe të Zoti kemi mukthije. Pastaj vazhdon Allahu dhul Jalal. Ulaika alehim salawatun min rabbihim. Për këta njerëz Allahu dhul Jalal ka përgatitur çka ë shpëtimë apo ka përgatitur dua apo ka përgatitur lutje edhe ka përgatitur rahme edhe rahmet mëshirë për ta wa ulaika humul muhtadun edhe këta janë pra ata njerëzit e e në në rrugën e drejtë ashtu që e, mjeti i parë për me qenë do thot njeriu i lumtur siç e përmendëm do thot çka është do thot është puna e besimit i cila pun do thot duhet me u ulidhen me vepra sikur çka i ka punuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e, për këtë çështje Allahu dhul përsëri përmen dhe përkëtan për, për ata të cilet bëjnë sabër ku thot, inë ma ju afës sabiru në e gjëruhën bëjnë bëjnë i hisab se Allahu dhul gjelal ish përblen dhurim tarët e, për, e, me të madhe shumë E, kur besimtari ulet edhe mendon do thot për një fatkeçi kur e godet se shpërblyimi do ta ketë të madh përpara Allahu Dhiljal, edhe kët fatkeçi do thot ajo e kalon me një lehtësim të madh, e madh lehtësimin të cilin ajo e kalon do thot kët fat, fatkeçi shifë do thot lumturia e këtij besimtarit Të cilën do thot fatkeçi do thot ai i cili ka nuk ka besim nuk mund të thot as lehtë me me kalu. Për këtë çështje Thot Allahu dhu gjelal në një ajet tjetër Kad efle hamen eslem Sukut që ka amson Për nga meri sallallahu alai sallam Kë thot e, ka shpëtuar Aj i cili u ka e, mbështet Allahu dhu gjelal Dhe thot ne jemi krejesat Shka do të mi mbështetën për caktimit Allahu dhu gjelal Aj i cili mbështetët për caktimit Allahu dhu gjelal është i lumëtur Por problemin ma të madhë nga ku e kemi Shpesher e kemi dhe thot te kriza Apo e kemi dhe thot të fornizimi dhe harrojna se furnizimi është në dorën e Allahut dhul xhelal, edhe secili njeri Allahut dhul xhelal ja ka shkruajt se sa ka me hon dhe sa ka me pi dhe nuk vdes kur kush do thot përderisa nuk e kryen atë riskin të sin Allahu dhul xhelal ja, ja, ka çuq për çka muslimani do thot do të më çen i kënaqt me, me përzaktimin të sin Allahu dhul xhelal ja ka dhënë e çaj i cili është i kënaqt me përzaktimin e Allahut pa marr para sa pa ka pak apo shumë jeton një jetë lumtur ama çaj i cili nuk është i kënaqt me përcaktimin e Allahut nëse i ka edhe milionat e dënjajës për sëri nuk bëhët i lumëtër. E kësi lasët do të të shofëmi plot prej atinve të cilët nuk janë besimtarë, të cilët e kanë jetën shumë të lumëtër edhe të, e kanë jetër të pasër në falë, por për sëri nuk bëhën të lumëtër. për përshka për atë asyve se nuk dinë me u knaqë me që ndanë që ka Allahu dhe gjelalë, jaf ka dhanë. Në, mirë, edhe ma përgjëtove, jo një ko, dykon, 60 ditë për afërsisht këni që në vendet e bashkimit e Europian. A keni mujtur të vëreni dhe të bën një krahasim rreth botës të atijshme të botës krishtere dhe muslimanë të jetojnë atje dhe muslimanët e Ballkanit apo në përgjithësi si i përballojnë këtë krizë, këtë vështirësi apo uh, jeta e cila e cila imponohet përmes mediave, ato qofshin elektronike apo mediave. Ë, Shegjoni do thot çështja në e besimit do vretë do thot me të si modë, kanë jetën në të dy botën, jetë të gjatë në botën, në botën, ta, në botën në e perëndimit. Për shembull, nëse nali edhe analizojna, thojna e, Suedin. Është një shtet i cili do thot jetën ekonomike do thot e ka më të gjatë ëh prej krejt shteteve tjera të cilat do thot janë në, në Evropë, mua lirisht me thon, pasi që secil njerëj punoj apo nuk punoj ai ka të ardhme sigurt apo për shtetin. Po megjithatë edhe pse do të thotë kanë ardhurë të shtetit, ë sidomos në Göteborg ishte një urë më dhe shumë, të cilës urë i thëshin ura e vdekjes. Shka shpesh janë njerëzit mërzitën edhe hipin prej asaj urës edhe gjuhën. Për çka gjuhën prej atij? Jo që nuk kanë çka më honga apo çka më pi, por gjuhën për ato që nuk janë të kënaqsh me çdo asgjë e ka përcaktuar Allahu te Xhelal. E besimi është ai i cili i ruan njerëzit prej vdekjes. Besimi është ai i cili i ruan njerëzit për mos më bëvon të thotë të shumtuara, të cilat do thot islami i ndalon rrëpshtisht. Uh, për këtë çështje do thot kë, shohmi që me të madhe do thot në perëndim janë duke e pranuar feën islamën, sidomos ato të cilët janë të lexhushëm, sidomos ato të cilët janë të ngritur intelektualisht për atë arsye se qetësimi shpirtëror e shohin do thot të besimi dhe askund tjetërkuon. Për këtë çështje do thot nëse njeriu don muhoni lumtur mund të bëkoni lumë të rëvesh nëse është besimtar i mirë. Po nëse nuk është besimtar i mirë, nuk mund të të thotë në që jenë i lumë të rëvesh. Pa. pa marë parasysh, po. Pa marë parasysh se të ardërat nuk të bëjnë të lumë të rëvesh. Të bënë besimi edhe bindja të cilën të thotë e kiti në, në zemërën të anë. Për këtë çështje do thotë këtë besim dhe këtë bindje, do thotë ne mundemi ta mësojna vetëm se në Kur'an, në librat e shenjta të, të cilat Allahu Dhul Jalal ja ka zbritur njerëzis, pse se Allahu është krijuesi i njerëzit edhe ai e din se çka është më e mirë dhe më e dobishme edhe më e lumtur për krijesën e, e tij na, njeriu. Edhe pse njerëzit këtu këtu të nam për gjithësinë bllokan edhe pse ndoshta jetojnë në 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 kushte pak më mizore, mirë po vërejtë kanë një lumturi shpirtërore apo nuk kanë varfëri shpirtërore. Shiqani të thotë lirisht mundemi me thonë, apo thon sidomos ne të cilët jetojnë na këtu në Maqedoni do thotë, popullata e Maqedonisë që është ditë është pak më fetare apo thon nuk kemi asnjë rast për shembull i cili dikush bën vetvrasje pse pse nuk ka, ka apo Mërvesh, dhe thot kjo që ka është, kjo është një bereqet i, i, i fejes, të cilë dhe thot ne e kemi të mbjellur prej e, babalarve dhe prej gjyshave tane dhe prej e, vendit ku ne jetojna. Pra të që i pra dhe thot ne i këta duhet me kultivu halama të e pra dhe me mjellë dhe thot në përzemrat e besimtarve, që ka që me pas jetën e lumtur, pse se përcaktimi është në dorën e Allahut dhe xhelal dhe njeriu kur e din këtë çështje se është në dorën e Allahut përcaktimi, edhe furnizimi, edhe rreziku edhe çdo gjë, atëherë kë njeriu do thotë nuk ka më për këtë punë, po hec përpara dhe gjithmonë do thotë është i lumtur edhe është produktiv. ë po ashtu ë prej mjeteve çka njeriu do thotë e bën të lumtur. Nuk ka as vetë fjala, se shpesh na veç kemi çef apo ton veç me fol apo ton por nuk mjafton veç me fol por duhet me vepru ha do dikujt na mia zgjat dorën do dikujt na mia e bon jetë mirë do dikujt na mia dhon një lemosh do dikan me përshëndet ha me një fjalë të mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e, kur ka përmend për shemb për, për sadakën ka thonë et tebassumu ala wajhi akhika sadaka vetëm ju buzëshesh një muslimanit është një sadaka në, në vehte. por edhe ajo buzëshja li prej teje që ti të koni i lumtur se nëse ti je i lumtur mundesh me buzëqesh me dikant, por nëse nuk je i lumtur, në ty vrehet vetëm se ajo energjia negative apo vetëm mrolat në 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 fytyrën tonë. E për më u vret energjia pozitive në në vetveten tonë do thotë duhet me me pas burim të mbrëmshëm, ndërsa burimi i mbrëmshëm do thotë është ajo çështja e besimit. E pastaj do thotë pas asaj buzëqeshjes, do të thotë na e vrenë në ftyrat e besimtarëve, vjen çka fjala e mirë për ato syje pra besimtar të kur takohen me zveti përshëndetën, me çka me përshëndetjen më të mirë paqja shpëtimi begatita e Allahut kushin mbi be mbi ty e kur përshëndetesh për shembull me një vëllaut tan edhe i dëshiron atij një begati edhe një rahati edhe një një pushim ha si ka mundi ai njeriu do të do të ndihet mirë pasi që ti po ban lutje për ta. Po pas saj na çka vjen, vjen do thot lemosha të cilin lemosh do thot me të madhe na mëson Allahu se pasunia do thot është e Zotit, nuk është e jonja. Po me të madhe na mëson se ata të cilët shpërndajnë për hir të Allahut dhe Xhelal, po pastaj kemi rrite, të cilat rite do thotë edhe nuk pranohen nëse nuk japim sikur çka është ata ka i fitri sikur çka është zeçati sikur çka janë do thot shumë gjëra të tjera të cilat do thot feja na i ka mësuar për këtë çështje na amson Allahu dhul xhelali do thot, la khaira fi kethirin min najwahum nuk ka dobi në polemika të tepërta të cilat do thot njerëzit i bojnë e, kot edhe shprast illa men amara bi sadaqatin me përjashtim atëve të cilët urdhnojnë çka që me u shpërnda njerëzve le mosh, edhe me u shpërnda njerëzve dhe thot ndihm e u ma arufin apo me u bo mirë, au u islahin bejnë në nas apo me i pajtu njerëzit të cilët janë të hidhërum me zveti, me i regullu, me i ndreq sa për që mund mesin e, besimtarve kemi të cilët nuk folin e, djali me baba nëse baba me bijen ha? nëse për shembull bija ka bën një gabim dhe pastaj ai tan jetën do thotë e urren edhe nuk fol me ta. Sa so, kemi do thot ne prej besimtarëve të cilët vllavi lovei, me vllavin nuk fola, po sa so, kemi prej besimtarëve të cilët fqinj me zveti nuk nuk folin apo arsimtarët me zveti urrehen apo edhe hoxhallarët me zveti apo këto kanë urrëti edhe këto. Për çka xhelozia pa, po nga besimi do të thotë kjo është prej prej do thotë prej, prej prej smundjeve të zemrës do thot e prej smundjeve të zemrës do thot vin çka do thot për çamjet për ato që do thot është obligim i muslimanëve që kur e shef tani kanë cili është i hidhur me tani kanë me hidh me pajtu ajo është çka kërkohet do thot prej neve jo vetë fjalë të kota po me mor di kanë dhe me thon shtëria dorën e pajtimit edhe kur e pajton me Danikan e hekmo atë mlefin edhe urrëtin edhe mrzinë të cilat do thot gjindet në zemrat e besimtarëve. Ndërsa kësaj rasti do thot shumë shumë kemi do thot në mesin ton për çka? Për atë arsye se njerëzit nuk dinë me u mbështet në fjalët e Allahut edhe me bën vepra të mira, po kanë qenë vetëm me bëu bon polemike dhe tha filoni, tha fit edhe pastaj me thashë thame, do thotë ne marrim një çndrim ndaj dikujt na ndërsa ja është i pastër, për aty në vetë çndrimeve të cilat ne i kemi fiksuar në për kokat tona. Për atë e thot Allahu dhul xhelal. Wa me yef'al zalika ibtiga mardati llah. Ata të cilët do thotë i bojnë këto punë për hir të Allahut dhul xhelal, jo për dani kan tjetër, do thotë shpërndajnë edhe urdhërojnë vepra të mira edhe i pajtojnë njerëzit, për hir të Allahut fa sawfa nu'tihi ajran azima Allahu dhul jalal kta njerëz do t'i shpërblen me shpërblime të mëdha do thot nuk ka ashti njëjtë si një njeri i cili punon për me i pajtu muslimant edhe urdhëron në vepra të mira edhe shpërndan sadaka sikur me një besimtar i cili vetëm din me bë bon muhabbet të kot ndërsa nuk shifët e sadakaja, nuk shifët e pajtimi, nuk shifët e urdrat e mira, po veç muhabet e më koshë. Për ato sy do të thotë që urdhri i marr Kur'anor na ka mësuar se çysh do të thotë njeriu me qenë prej atinve i cili është produktiv në, në, në vepra, e me këto vepra do thot e ban jetën e ti në të lumëtur mas për herë, për i ban edhe jetën e besimtarve tjerë të, të lumëtur. Prej që e, që njerë do të thot me bëhe jetën e ti në të lumëtur qka është, është që shpesh herë me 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 pastru zemrën e tij na prej veseve të kota, prej mendimeve të kota, prej shpifjeve, prej lodhësive. Ashtu që kur njeriu do të thotë e pastron zemrën e vetë prej këtinve xhonave, atëherë do të thotë ka vend që zemra e tij na me mushën me njohuri të të mira. Për këtë çështje pra, do thot i mençëm apo i lumtur është ai njeriu i cili kur ka një kohë të lirë, nuk e hub kot, po merr lexon një literaturë a e cila literaturë do thot do ta ushqen ata shpirtërisht ë për këtë çështje pra një njerëz i cili kur kohë një kohë të lirë nuk mirret me mendimet të cilat i kanë kalu atin atë pse u bën kështu pse arti edhe çtu pse më tha pse së më tha po çka i lën ato gjona por çka merr edhe lexon diçka dobishme fjalët e Allahut apo fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo lexon historinë e shokut të sallallahu alaihi wasallam apo mëson për shembull gjykimin e Islamit se çysh më xhinu apo çysh më ufal apo çysh më shpërndas ka, apo çysh më ujetën te fjalët të mira ashtu që ki njëri dhe thot kur e mush e, zemrën e tina me kësi fjal atër dhe thot zemrën e tina dhe thot një zemrë e shëndosh e cila me shnosh ndërsa kur zemrën e ka të bosh edhe nuk ka dhe thot në zemrën e tina e, një flet, të literaturës, do thot, islame, atë normal që e kam ukonën gjithmonë me brenga dhe me mërzia për atë syse nuk ka se me çka me ushqye zemrën e tina. Apo çka, do thotë njeriu ka dhënë herë është i, i, lirë, edhe kur është i lirë atë duhet të shfrytëzoj kohën çka me ushqënu me, me njerëz të mirë. Se kur njeriu do thot shoqënohet me njerëz të mirë, më për prej tinë gjona të mira, ama kur shoqënohet me njerëz të këqij, më do thotë vetë gjona të këqija për këtë që është ja shumë, shumë më rëndësi se njëri me ka ullët edhe me ka nenë edhe pejtina e, me, me cilin është ullër, që përfiton? A përfiton veç mërzijat e tina, dertë e tina, gajlet e tina, apo përfiton dhe thot lumëturin e tina edhe knatësin e tina? E, shpesh herë nga banë puna vaki për nuk kërë shkojna në spital. Ha? Edhe kërë hinë mërejna në spital, i shef të smut, edhe se cilja në kohët me smuin e tina, njërdit smuhun apëton duke i patë smutit ama kur shkon në një mezhlis, në të cilin mezhlis do thotë folin fjalë të bukura dhe fjalë të mira, do thotë njeriu pastaj jeton me ato fjalë të bukura dhe fjalë të mira. Unë nuk po duam të them se nuk duhet të më shkum vizitu të smutit, po po duam të pru një shembull që vetëm se kur të nesh me smutin, duke e pa po atë smutin, edhe ndikon pamja e ndikon ai pamja te ne. Për ata si e pra njeri do të detë me gjithë ko, me nejten dhe të të me njerëz të cilët folin fjallë të mira, E me ato fjalë të mira me ushqi zemrën e tina, e jo më ndëgjoi fjalë bosha edhe kote, e mos i më ato fjalë bosha edhe kote, ai do thotë me me pasën do thotë në zemrën e tina, na dhe dert edhe gale edhe kështu me radhë. Ë për këtë çështje do thotë është dita e xumë, ha? që ka njeri usilët, kusilët, a më paqarë du të marrë të gjamia, e kur djenë të gjamia, dhe thot hoxha, e shfridzon rastin që me fol një ajet, apo me fol një adith, e ndoshta qaj ajet, apo qaj hadith, bëhon se bëp që atë brengë të cilën e ka në zemën e tina, me hekën ata, apëtan. Pra ta s'ju dhe thot janë namazit me gjemat, që kur takoh në mesin e muslimanve, me siguri ki me dhe një njerit të mirë, i cili spaku ka me dvejt, apo tënë se qysh ma kije apo qysh i apo spaku ka me të adhon një selam, apo spaku do thot, kimë qenë në saf me një njeri për të cilët njëri do thotë kimë morën atë vllaznimin apo kimë morën atë bereqetin apo lumturinë e, e safit i cili do thot, xhinet në xhami. Kreet këto janë elemente të cilat do thot, e bën njeriu për me bën të lumtur. Po ashtu për elementeve që ka njeriu do thot, e bën të lumtur është me humor me ardhmërinë. Jo me humor me ata që ka shku. E, për këtë që shtje, sallallahu alaihi sallam e ka përmjene ka thonë, ma madha fatë, ajo që ka kalu, ha? Që ka ka kalu, ajo ka vdekmo, mo. Wal mu'min gajib. E, ndërsa, muslimoni ashtë i, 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 i kohës, nuk ashtë i asajna atkali, mosav, të kalu, mo, sa përton. O e leke sa atu leti në të fiha, ndërsa e jotja ashtë koha në të cilën ti e tonë, tashë. Për këtë çështje do thotë muslimani duhet me umsua dhe me pasën një bindje se nuk jetohet me iluzione. Ha, sikur shka shumica e trive tan mendojnë unë do ta baj çështë, do ta marrë çështë, dini çnim mi do thotë iluzione, do sa realitet nuk ka kur gjë. Por çka ne duhet me jetu me realitetin. Edhe duhet me jetu me me ardhmërinë, do të thotë me punu që për me pas një armëri të shnuash. E çaj i cili mendon edhe planifikon se ç'i shme pas armërin, ai ka me pas jetë lumtur, pse se nuk kam vakt me humorin me ata çka çka ka kalu, ha? Me me probleme çka kanë kalu ose po me dështimet të cilat kanë kalu apo me me gjonat e, e Për këtë çështje muslimani gjithmonë duhet me shiqu për para, nuk duhet me shiqu dhe të thot e, mbrapa. E, prej këtinu e gjonave të cilat të thot e boj njeri unë për me qenën i lumëtër, qka është përmendja me ndja Allahu Nëse e, nje i lirë, edhe do shta nuk puki vakt me me ledzu, apo me ndëgju di kanë, qka të pengon, me kërku fali për Allahu dhul gjelar. Me thonë, estakfirullah, o e tu bëjlej, estakfirullah, o e tu bëjlej, estakfirullah, o apo qka të pengon, me thonë, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pse? Pse? se ne jemi mësu veç kur të vdeke njeri, hajde hoqë banja të spit. Po nuk i bojnë dobi më të spit atina, pëse se ajë nuk i ka bojnë të risa akon gjallë, dërsa ajë që ka është musliman, i lumëtur edhe i vedishëm, ajë i shfridzon kohën edhe i ban të spit sa gjallë, edhe i shfridzon kohën edhe ban i stikfarë sa gjallë, sikur që ka bëj stikfar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të për cilin përmendet dhe thuhet se pejgamberi në natitës ka 70 herë, ka dhënë herë, ka 100 herë ka kërku falje për Allahu dhul xhelal edhe pse s'ka pasën gabime. Por çka ka qenë një shembull tyr me na mësu neve se çysh me pasën jetën e lumtur. E ku njëri do thotë kërkon falje, ha, Zoti ia fal. E çaj i cili është i falur e, ka një jetë të lumtur, ama çaj i cili bën gabime nuk kërkon kur falje a gjithmon jeton me ato gabimet edhe jeton me ato e, brengat edhe me ato problemet të cilat dhe thot i ka bo. Se kur kush nuk të me thonë se e, vrasi për shemull jeton i lumëtor. Ja, gjithmon i më teket a i gjesi se qështë e ka bo krimin edhe nuk mund të me thonë i lumëtor për dirë nuk merë bekim apo falje prej familjes dvrasësit apo a i hajni nëse edhe vjedh diçka, apo i tonë, nuk ka ashtë i lumë tërë, po gjithmonë nëjnë më shëftë të se mos për mërë veshë se kje e ka vedhë filanë edhe gjithmonë e manë të më shëftë që atë sen që ka e ka, ka vedhë, apo dhe një kush i cilë e manë dhe një vepër e cilë e dhe thotë ashtë e ndalume, për shemull piri alkoholit, apo tënë, më nëdhët me pi alkohol, po mos për po pa di kush, e din, që ka me, me umë shefë, se e di se edhe kështu më radhë. E këtë të gjona, dhe thot, e bojnë që a i me qenën, dhe thot, i brengost, ama kur, dhe thot, kërkon falje edhe mbështetet e Allahu dhe Gjilal edhe i te i kalon dhe thot këtë gjona janë prej elementeve apo prej sebepeve që jetë e tina dhe thot të të më konën e, e lumëtën Do më një pausë të shkurë të të ndëgjëm një ilahi pas këthemi së një studio. Këthemi së rrish në studio pas të ndëgjëm edhe një ilahi për të freskuar dhe për të për një pausë të shkurtër. të. Musa fi në emisionin drejtë të vërtetës e kemi të alogu në Ferit kurse tema presonët disa shkaqe për të pasu një jetë të lumëtur. Kusë jo dhe gjuhës, Musa Ronit në nëshruaj nëmri një 4, 5, 9, 5, në lidhe me tem nëse jasht temës për ata që nuk kini pasu të tjarë në tem. O, vazhdojmë me temë disa shkace për të pasu një jetë të lumëtur aty ku, ku të ndaluam. Zoti ju për apo të. Ë pa dyshim apo të prej shkaqeve për me pasën njëri një jetë të lumtur, është që shpesh me i përmendën të mirat të cilat Allahu dhul xhelali ka dhënë. A thot Allahu dhul xhelali në Kur'an: "Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith" për nimetet, për begadit të cilat Allahu dhul xhelal ti ka dhënë duhet me fol. Ashtu që njeriu shpesh herë duhet të mundojë dhe me analizuar vetveten. A jam shtosh? Elhamdullah. A kam me hunger me pipo? Elhamdullah. Po jam i vesht? Po Elhamdulillah. A nuk po më rok pika? Elhamdulillah. Dhe thot, ketë këto janë një mete, a puton, që nëse ullet edhe dhe thot, analizon vetë vetën me dhe një kanë tjetër, dikush shnosh nuk ka. A? Eh? Lipa i veç shnosh më kona, puton, po nuk e ka shnosh. Apo ndështë të dikush nuk ka kullum, mbi ko ka puton, thot, hajme kona të kësha pas një kullum. Apo ndështë të dikush tjetër, apo puton, e, eh, as, nuk ka, nuk ngop, ka shnë se s'ka shka me hangar, a puton. Ashtu që njeriu do thot nimet e të cilat Allahu subhanehu ve teala i ka dhënë, duhet me i përmendur E, e keni pas se shpeshherë për kur ulesh me pleshtet tan kur i përmendin për shembull se çka kanë heken apo thon se ka qenë skamje, s'ka pas buk, ka qenë varfëri apo thon teshat kanë qenë do thotë të ashtu që sot kur i shohin këto nimet e thonë gjithë këto të mira i keni edhe përsëri do thotë nuk po dini me u bon rahat po ose e kanë për shembull një non plak të shtëpia e cila e thotë apo thon po kohën tonë me pas pas kësaj makina për milat teshat edhe me fshinje do thotë e macina për mëfshinje dhe macina për mirë, ende po siç mi pla kur heçat. Ashtu që do thotë këto janë dhunti dhe nimet të cilat Allahu subhanehu ve kur ti jep, do të mja dit, qe çili apo tanë çai i cili qishirin, dhuntive, një metetve, i a di dhuntive nimeteve që Allahu subhanehu ve ti ka dhon, as ti lumtur. Amba çai i cili tanat mirë ti ka dhe kur nuk din me thon lum ose me falënderoj Allahu subhanehu ve do thot ai subhana ve tejall. Ose për shembull shpeshherë vrejhet tregtarët, ha i ka tona të mira apo tonë edhe i hedh biznesi edhe sa ne kret, ama çka, do thotë ekonomia nuk si kone, edhe, ka për shembull si vjet sikur vjet ka kanë atin, se vjet për shembull ka fituar shumë më shumë e si vjet pak më pak, ama pati mjaftojnë ato. Nuk thotë elhamdullah, po çka thotë u fikum, u marum, s'po shkon. Si ku di a malli ka këtë on do thotë e mlan, apo tonë nuk e sheh vet vetin që a hupën në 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 prej mallit çka e ka, apo tonë edhe përsëri nuk din me bë, lum apo me falënderu Allahun dhul gjilal. Për këtë qështje dhe thot, njeri dhe dhe më me i përmendë dhuntit të cilat Allahu dhul gjelal ja ka dhonë edhe me qeni i lumëtur, me që tanë dhe të cilin e ka, e kur ashtë i lumëtur edhe i përmend të mirat, Allahu dhe thot shkon duke i shtue edhe dhe thot ashtë i, i lumëtur. Për këtë qështje e mas mirë të në një hadithi për nga mirë sallallahu aleyhu sallam, ku thot, undur ila men hua esfele minkum, shi qa, a i cili ashtë nën ty, do thot prej parimeve islame as gjithmonë me po, ti kanë i cili as më më dobse ti edhe më thon alhamdulillah shka pas ka dikush ka ka në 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 shfuni me wala tandur ila man huwa fawqakum edhe as njëherë mos i shoni dikush kush, -kush as më nalt se kur e shef doni kanë që as më nalt se ti atë ti më thu po pse un nuk jam skuraj e mase kur thu pse unë nuk jam skuraj më njëherë ngushtohet zemra dhe kur ngushtohet zemra atë e hub at lumturinë të cilën do ti e ki ama nuk e kisa dikush tjetër çka Allahu dhul gjelali e ka dhonë. Se se, Zotë ka bo dalime mes njerëzve, apëton, e ato dalime dhe thot, a i di mas mirë të pse i ka bo. E, për këtë qështi dhe thot, kur njeri dhe thot qon, që qënë, dhe një kanë i cilja është ma poshtë se vetë vete e vete, edhe nuk lakmonë për dhe që kanë shka është manalë se a i, dhe thot, këta, kjo cilësi e ban njeri dhe thot me qenën i lumëtur e që kjo është e gabimi ma i madhë që na e kemi na për shpirta tanë, që gjithmonë i shqyqojnë ato që ka janë ma, ma të pasër, ma të lumëtër, asë njëherë nuk i shqyqojnë ato të cilët janë ma, ma poshë se nasë. E ke pa, kërë përshimull në shlojna, thojna përshimull E, mjetet e informimit apo këto gjithmonë që shohim na fil, filan ka hektari paska filan jahtën e filan pasuniki paska filan miliardat e filan ka futbolleri ka çka çka parë edhe kur nuk shiqojnë na për shembun danikan i cili thotë as në neve po gjithmonë shiqojnë na danikan çka është për neve e mos ne kur shiqojnë na danikan kur është për mineve, për mineve nuk mundut me arritën atëherë njëri do thotë ja nis me umorzit edhe me u brengos edhe do thot mos me u knashin me çato të mira të cilat do thot ai ka. Pse ai nuk ka pa të mira, do thot të mira ti ka, po çka? Nuk i ka sot tani kush tjetër, mos e nei pse nuk i ka sot tani kush tjetër, ai mërzitet. Për këtë çështje do thot e, është kjo një ursi prej anës e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i cili na mëson do thot se çysh me u mundue, do thot edhe me shiquda një kanë i cili ashtë në në tyje, jo me shiquda një kanë i cili ashtë për me tyje. Po ashtu prej e, mjeteve të cilat dhe thot njeri unë dhe thot e, e pojnë të lumëtër, ashtë që njeri unë me umundue që në shpirtin e vetë me fut lumëtëri, edhe me fut dhe thot sejnë të, të, të bukra dhe sejnë të mira, jo dhe thot e, me, me fut në shpirtin e tina dhe thot veç që gjona të të kota dhe urrejtje. Por kjo gjithë thot mas mirë ti qysh futët, futët duke bon dua, duke bon lutje. Për ata syrë për nga meri sallallahu aleyhu sallam, shpesher e mësojke dhe thot u metin e vetë se qysh me bon dua dhe qysh me lutë. lut. E thotke, Allah me eslihli dini ledhi hua isma të emri. O zhat, për misoma muë e fejën teme, e cila ashtë qështja kryesore e, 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 e punëve të mija ha e kur njeri do thot kërkon për Allahu dhulial që Allahu më ka ja promisuë dinin edhe fejen ha e cila është çështja themelore do thot e jetës tina atë do thot do të jetë i lumtur pastaj çka thot waslih li dunja e leti fiha maashi permisona do thot e dunjoën tema në të, të cilën do thot është jeta ime ha do të kërkoj për Allahu dhulial që Allahu më nai e permisuë do thot jetesën, a dhe dhe me na çur rrezik edhe me na furnizuar dhe me na begatuse rrezik do thotë gjën prej anës se Allahu do xhelal. Me dashnë ta nalën shivën, bën një thot s'ka as kur kush as me hangra kupton. E kret këto gjona do thotë vin prej çka prej Allahu do xhelal. Pastaj çka thotë wa aslih li akhirati lati ilaiha maadi wa zot për misoma mu ahiretin e, ku asht kthimi jam do thot na duhet me mendu që na heret kushkojna Allahu xhelal me nai rregullua xhenetin mirë e jo do thot me me thot, gjhenemi, Arujt, thot, pas do thot xhenemin Allahu na rujt do thot prej tina pastaj çka thot waj'al hayata ziyadatan li fi kulli khair edhe ma shton mua jetën për përderisa jeta ime është produktive edhe e mirë ha në në çdo të mirë wal maut rahatan li min kulli sharr edhe kur të ma bish e vdekjen të ma bjeh vdekjen që të mbroje mua prej çdo sherrit edhe prej çdo lodhësie do thot këto lloj dua të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend janë dua të cilat në zemrat e besimtarëve futin lumturi Për shka, për atë asyë se e lutë Allahun dhe gjilal me ta përmisue e me ta përmisue jetën, me ta përmisue ahiretin, me ta bon jetën të lumë të të tërës jetësh, edhe me të këtë qatë këtë vëdeksh, me të mbrojtë Allahun dhe gjilal prej fitnë dhe prej shereve dhe prej telasheve të cilat dhe thotë munën me godit se cilë njëri. Për atë asyë, për amërë sallallahu a.s. shpesh herë të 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 tësh, të, kut qa, kut vdeksh, të, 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 të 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 edhe muslimani ka për obligim me mbështetja Allahu dhe Xhelal. Fela takilni ila nafsi, edhe mos u mbështet më në vetvetin teme, se njeriu është i dopt kur mbështetet njeriu në vetvetin e vet, nuk mund të më bëjë të thot asni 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 hap. Mm -hmm. uh, wa aslih li sha'ni kullihi, edhe për mësoma çështjen time, ha? La ilaha illa ant, se nuk tjetër përveç teje. Do thot Allahu është ai i cili e përmison do thot gjendjen tonë edhe jetën tonë pse Zoti mos e bofta atë. Për një moment më bë, më nai mor mend, çka bëhet me neve. Në dunjë lund me neve, edhe në dunjë kesh. Po ai i cili ti man mend, ha, edhe ta man këtë memori, me të cilën memori do thotë ti je i lumtur, është Allahu dhe Gjallë. Për ata syrë do thotë krejt krijesat janë në dorën e Allahut dhe Gjallë. E sidomos zemrat. Zemrat ku në të cilën gjindet do thot lumturia është në dorën Allahu e Allahut dhe xhelal. E kujt na don Allahu do thot mja rujt zemrën, ka hajri dhe ka dini, ja rujt, po kujt na don Allahu dhe xhelal mja rrotllu zemrën, ka mosbesimi dhe ka e, brenga dhe ka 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 urrëtia, ja kthen. Për atë sy opton pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam shpesh herë bën dua dhe thotë që o ti në dorën tonde është zemra ime, rruma do thot zemrën time edhe ma uzo, zemrën time ka hajri dhe ka e mira. Ashtu që prej e, elementeve qka, njeri e doaja, njeri thot, që ka, njeriu do thotë e bën të lumtur është duaja, edhe njeriu do thotë duhet me umunduçi bon sa më tepër do thotë me bën dua. Po ashtu do thotë njeriu duhet me umësuë edhe me shërruë zemrën e vet, prej veseve të qizia, prej gjoneve të këqia, që çytjeve të Prej çytjeve të shejtanit prej shumë energjive negative të cilat do të thotë mund u ufuten në zemrën e njerëzit, sikur ka ashtu urrëtia, e xhelozia, e haseti, e smira, e shumë gjona të tjera me pastru zemrën e vet. Se si kur e pastron zemrën e vet prej këtyre gjonave, do të thotë është i lumtur. Për këtë çështje Një herë për nga meri sallallahu aleyhu sallam ishte duke nejtë me shok të vetë dhe e, tha e, tash kush ka me hy për derë ta dini që janë për gjendet live. Edhe hini njëri prej shokut të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili nuk ishte i dalluar sikur çka ishin dalluar disa prej shokut të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pasi që u kry ky kretki me xhlis e djali o merit, e, i Omerit i shkoi mas këtij njeriu. Edhe kur shkoi mas trokitin në derën e, e tij na e tha apo pranon që me qenë musafir jo ja, tha po si do. Por dora. Edhe nejtë ajtë tre ditë, Edhe kur neti 3 ditë, mos 3 ditëve thash i tha. Unë s'kam pas dhënë nevojë për mëkon musafirjat. Por e kam dëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thonë se çaji i cili ka me hije tash është prej banorëve të xhenetit, edhe i sheti çaji i cili hinën çat moment. Edhe më interesoj se çka banti pak më tepër se të tjerë, çka e ke merituar xhenetin prej ndonjë. Çka tha ki besimtar? Tha unë nuk fal na më shumë se të tjerë. As nuk ka gjenoj më shumë se të tjerë as nuk jap sadaka më shumë se tjetër. Por unë kam një cilësi që ka ndoshta të nuk e kanë. Siç e unë kam një cilësi që ka ndoshta të nuk e kanë. Çfarë cilësi e ka pasaj? Ka thon asnjëherë nuk bën puna vaki, që unë me ra me flet edhe në zemrën time me pas urrëtitë ndaj një, një muslimanit. Kjo është një zemër e pastër e muslimanit. Apo një zemër e cila nuk ka urrëtitë ndaj muslimanëve tjerë, edhe ndaj besimtarëve, ha? ki do thot as gjenetli. E njeriu do thot duhet me edukue zemrën e tina na me pas të pastër, edhe me pastruet do thot prej këtyve cytjeve dhe prej prej mrzijave, prej urrëtitjeve, prej xhelozive, e kur e ka zemrën e pastër, do thot jeta ju bëhet e e lumtur. Po ashtu, ë me përmend edhe një çështje që ka shumë eransi, e që Shka njerëzit shpesh herë bojnë vepra të mira, kur bojnë vepra të mira, mundohet që dikush pastaj më thon falënderit. Çto është ai gabimi më ma i madh? Se njeriu nuk duhet me më bëjë bon vepra të mira që dikush me thon falënderit. Po veprat duhet me bëjë bon për Allah. E kur i bën veprat për Allah, atëherë çka? Do thotë Zoti është ai i cili shpërblen. Mos prit shpërblim për njerëzve. E çtu njerëz që shpesh herë brengosen edhe mërziten Thot pa e pa po, be për filanin tonë çka i kanë bëu. Bon. Po këtan xhalbe kam unë kumrritë, kum shkulluë, kum bëu bon. kreçë sot nuk ma çel derën. Hidhnohet me xhalin e vet. Për çka? A i s'ka falë pak, për një me ka investu të aja dhe i ka bo ketë ato të mire të mirë, masë më ramë të gjali nuk, nuk vjen asë mi thonë falin derit. Por, deshke gjali, deshke qik, deshke bab, deshke vla, deshke pa mërë parasyshte, kujna i ke bo mirë dhe thot atë mirësi le për zatë. Atë mirësi dhe thot le për zatë. Për atë asyje dhe thot një bab i urt e kishë pas mësu një her një djali kishë thonë o birja, po t'i lantra e ja manete, mos harra, zotin kur mos harra që ata që ka e ke bo mirë harëje, e që ata që ta ka bo dikush një të keqe, edhe ata harëje. E kur njeri ju jo nuk e harën Zotin, e ka Zotin gjithmonë me veti, të mirë që ka i ka bo i harën, edhe të kësia që ka dikush e ka bo, edhe ato i harën, ki njeri dhe thot jeton gjithmonë me, me të mira. Për këtë qështje dhe thot Allahu dhe gjilal kur përmend për ahlakun edhe për cilin e pengamerve në Kur'an, që ka thot, in nu në ta idhë mu kum li wajhilla, pra, ju kemi ushqy juve Allahu dhe la nuridu minkum jazaan wala shukura. Nuk kërkojna për juve as shpërblim, pa as nuk kërkojna për juve falënderim. Ashtu që ju, apo muslimani apo besimtari nëse don të mkon i lumtur, nuk duhet me pritën shpërblim apo falënderim prej njerëzve. Po shpërblimi dhe falënderimi duhet me prit prej Allahu dhe Xhelal, ndërsa Allahu na shpërblen në secilin moment, edhe në secilin çast por njeriu do thotë ato shpërblime të cilat Zoti ja bën çysh në dunjë, edhe të cilat do t'ja bën henez në ahiret, nuk i kupton. E për ata që nuk i kupton, nuk dinë më dhe i lumtur. Ama çaj i cili i kupton do thotë nimetet e Zotit, të cilat janë të shumta, për të cilat Allahu dhe Xhelal ka, ka thonë, fa amma bi ni'mati rabbike fa për nimetet e Zotit do thotë fol, apo në ajetin tjetër ku ka thon wala ta'uddu ni'mat allahi lan tahsuha ne se dëshironi të numëroni begatitë e Allahut xhelal nuk mundeni asnjëherë me i numëruar atëherë njëri do të thotë do të më kon shfiqel edhe me di se meti, këte, këto nimete këto këto begati dhe këto të mira të cilat Allahu t'i jep t'i jep për punë të mira të cilat ti ke bën pra çka po prit që dikush me thon falenderit, që nëse ai nuk thot falenderit ti atëherë më u brengos apo më u Për këtë që është e pra këto gjonat, të cilat dhe thot, egzistojnë në për zemrat tona, për në për shpirta tonë, dohet me i edukue zemrat tona që ashtu që është në kamësu Allahu dhe që është në kamësu e pegameri sallallahu aleyhu e edhe nëse jetojnë do dhe thot me këto parime, edhe nëse jetojnë do dhe thot me këto mësime profetike, pa dyshim se do të kemi një lije të lumëtër, ama nëse këto janë ashkalojnë e i lojnë shpinës, atër e pra në shpinë e kemi urejtjen, shpinë e kemi gjelëzin, në shpinë i kemi brengat, i kemi telashet edhe galet edhe kretat, gjonat të cilat dhe thot për i shofmi në botën moderne, të cilat nuk për din me i hek, për të syrë se janë zhvesh prej besimit. Lusë Allah, në gjelal që në zemra tona me fut besim, e, lusë Allah, në gjelal që në zemra tona me fut mirësi, të cilë mirësi dhe thot do ta bëjnë avesh për hir të tina jo për hir të njerëzve apo për hir të falënderimit ndaj kujna tjetër. Edhe njëher, shka, një herë falënderit që na keni bën ftesë që me çën musafiri juaj, shpresoj që këto fjalë të cilat i kemi fol që dëgjuesit me i pas kuptue se shpesh herë mundohet me të regu diçka apo me thonë diçka po ndoshta nuk mundet me perceptua apo me qenë praktik që dikush me kuptua mendimin e tina. Po që ndërruar, Zotit është me të ashtu si ka thonë Muhammed Ali Silom e të përmende dhe të cikja ti ma heret në të forcon në fenë dhe të jep mirat e botës i dhe ahiret Besoj dhe shpesoj si dhe gjuhë si të kam pasë në shfasë dhe gjojnë dhe besoj Do. që me dërtejt si oh, këtjen i qartë dhe kam pasë mundë ta, ta kuptojnë ashtu si si ke folu dhe ti me argumentin nga kuran dhe sënëtni Mjo për fund e kemi edhe një pyetjen nga një dhe gjuësit, Salamu alaikum, o që ndërruar, jam një vajtë në vjeqe dhe kur takojmë me njerës dhe njerë më keqësohem, më keqësohet frimarja, më dhem për koka, më thonë se kam për mesy që ka të bajë. Uh, Ishala Allah, Allah, Gjelani, ndihmonë kësaj motrës e cilat dhe thot është paracitën, pa dyshim dhe thot këto elementet të cilat i ka përmendë, së të shkash dhe thot uh, uh, e zemrës shpejt, apo frimarja e tepërt apo dhimbja e kokës do thotë janë elementet mësyshi mësyshit apo thonë. Edhe mësyshi është hak, sikur çka e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që mësyshi e ban që njeriu me çun varr ndërsa devën me çue në kazan. Për këtë çështje do thotë muslimani e ka për obligim që kur nën me danikan edhe i met synit e ai do të më thon mashallah. E kur thot mashallah te i kalohet do thot ai mësyshi. A kupton? Çka? Atëherë do thot ë këtë bukurie dhe, dhe këtë mirësie dhe këto gjona të cilat do të shoh i shohmi te një vllau i jon ja dedikojna kujna Allahu dhe E kur ja dedikon Allahu dhe Gjilal, dhe të tëre pra, kur kush nuk merë mësish. Ashtu që ne do të me mësue, dhe thot, besimtarët e tanë, që i kur shofin, dhe thot, senet të bukura, apo kur shofin, dhe thot, njerëz në të cilve i me të me thonë mashallah. E kur thot mashallah, atëre njerëzit mbrohen. Por, nëse dikush dhë haron, me thonë mashallah atër dhe thot është obligim ju që ne me mbajten mbrojtje, ndërsa mbrojtja me e mire muslimoni që ka është abdesti. E, une do të kisha preferu, do thot, këtë motrën tonë, e cilët do thot ka parashru këtë pytje që non stop me qenë me abdes. Mbrojtja me e mire që ka është dhikri mëngjesit dhe dhikri i, dhikri i mbromjës, të cilin dhikrë do thot do të me ba mas namazit të sabahut, edhe mas namazit të apshomit. Prej të të nëve që ka ë ajetul kursi, Allahu la ilaha illa hua l-hajju l-kajjum. E kur njeri ju dhe thot e lezon ajetul kursi në e, filim të ditës, Allahu dhe gjilali qënë një melek, i tili e melek e mbron ata të në ditën. E pas taj kur në mbramje, për sëri e lezon ajetul kursi, për sëri Allahu dhe gjilali ja qënë një melek e dhe mbron ata gjithë natën. Për këtë që është e jorat që është apohton që gjithmonë mund mas selamit, mas i thojnë, assalamu alaikum wa rahmetullahi, assalamu alaikum wa rahmetullahi, prej dhikreve që ka është lecimi i ajetul kursi, prej dhikreve që ka është përmendja subhanallah, elhamdullah, allahu Akbar, nga të rëthët rëher, e ma në tonë që ka thojna, la ilahe illa allahu wahdehu la sharikele, le hul mulku, le hul hamdu, wa hu ala kulli shen kadir, janë këto fjallë me të cilat allahu dhul gjelal non stop në ambronë. Ama kur njeri ju dhe të të haron me knu të spidovën, edhe haron me mora abdes, edhe haron me përmendja allahu dhul gjelal, normalë, që dikush të merë mësyshe, dikush të banë mëgjie, dikush banë gjana halama të e të cilat nuk përdojnë a me i përmenë, për atë asyju se edhe koha pa afrohet, ndërsa ashtë temë për të cilën dhe thotë duhet me folë, se janë probleme të mëdhaja të cilat për i shofëmi në, në mesin pasur, e besimtarë. Ne kemi pasur, kemi pasur edhe një temë për rukjen pa. pak më herit, ndëgjimi kuranit normal po dëgjimi i Kuronit është prej gjonave elementare do thotë të besimtarëve por unë përmenda do thotë a jetë kursi i cili është do thotë zemra e kuronit nëse mua me me mërtu ashtu Besoj se jo kjo motra ka marrë një përgjigje të saktë dhe inshallah i praktikon gjitha këto që Zoti t'i lëson dhe ta shëron dhe ta mbron në të në të ardhmen. Dhe ju është ndëruar këtu është edhe fundi i këtij misioni drejt të vërtetës, sum safir person te kishim teologun në Ferit Selimi, kushtetima personte ishte disa shkaqe për të pasur një jetë të lumtur dhe shpresoj që me të vërtet ka pasur këshilla për të marrë mësim dhe të praktikojmë jetën tonë në të përditshme që me të vërtet të jemi të lumtur. Kusë në dohet që të misionit ishon mësë e brejmë, në të në mirë dhe minu dhe gjofshonë në misionin e rrathës.